Policia e Kosovës dhe stacioni policor në Gjakov tashmë kanë bërë përgatitjet për festat e fundvitit dhe natën e ndërimit të motmoteve. Major Milazim Lumi, komandanti stacionit policor në Gjakov, ka bërë të ditur se është përgatitur plani operativ dhe janë shtuar patrullat. Tani jemi në prag të festave të ndërimit të motmoteve. Stacioni policor i Gjakovës ka bërë përgatitjet, ka përgatitur planin operativ. Ne kemi parapar që të kemi patrulla më të shumta, do më të jenë në teren, sidomos në momentin e ndërimit të motmoteve të jenë prezent gjatë momenteve kur qytetarët festojnë në ambientet e tyre personale dhe në ambientet publike. Majori Lumi pati edhe një apel për qytetarët e Gjakovës në prag të festave, sidomos për pjesën e mjeteve piroteknike, duke bërë thirrje që ndezja e tyre të bëhet në mënyrë të kontrolluar dhe nga persona të rritur. Ne apelojmë që vërtet festat të jetë gazmore dhe të mos ketë incidente gjatë ndezjes së fishek zjarreve apo mjeteve piroteknike, kështu që apeli jonë dhe i policisë është që ndezja fishek zjarreve dhe mjeteve të tjera piroteknike të bëhet në mënyrë të kujdesshme dhe nga persona të rritur dhe jo të lihet në dorë fëmijëve, në mënyrë që vërtet festa e ndërimit të motmoteve të mos shkaktohet në dhimbje dhe plagë për qytetarët e komunës së Gjakovës. Majori Lumi mes tjera shuroi begati, shëndet dhe çdo të mirë për qytetarët e komunës së Gjakovës në vitin 2026.